Jo, unë e mbesha kisha dasht. Mja bo një pyetje shotës. Edhe anës. Hajde. Po. Hajde stres, ku ke ditash? Vesh një pyetje, do më thonë ashtu që prap i shoh raportet të dyjave që edhe këtu në dark nuk flasin me njëna tjetër. Pavarësisht, shota ka gabimet e veta, edhe krejt kemi gabimet tona. E vërtet. Krejt. Është normale. Edhe nuk është mirë bre, atë, prap me majtë më ri. Nuk është mirë hish valla. Shumë ki, e din mja që lukë shtu me marë vëmendjen, stresi. Jo. Bravo. Skena kërkosh. Bravo, bravo. Në fillim kur hina shotës si tash Mim Rama, edhe jënë dësane që unë është ta mi kuptu edhe i kena personale që unë e respektoj edhe vëzimin e shotës edhe temin edhe nuk kam qef me diskutu ma shumë këtë tem sepse qa që ka me, qa që kone edhe u kryoj mua vet. Unë e respektoj sa është këtu edhe mi aftan me kaq. Nuk mund është me shumë nga armi kësina, kërkon njëna tjetën si kina vro, këshu që... Jo, jena shumë okej, po... Vesë jënë do moment që njëri e distanzuat për i diku që... Hajde më zuar. Ne vazhdimit për pyetjen po. Okej. Tu ngi ki. Zuar edhe një herë. Vetë ka live. Allah. Dhe pas gjithë kësaj dark ja u ngjit mas pari ti vetë. Më i çfarë besoj nesër? A kena alo me hunger po besoj që po. Sapo kemi filluar. Shkoj pyetjet. Folëm çka folëm, diskutojmë normalisht rreth asaj për çka edhe jemi ku jemi sot, se normal edhe vitin e kaluam edhe gjatë këti viti sa është, sa ka fillu akoma, pa dyshim që keni qenë njerës matë përfolon edhe momente caktume të pëlqym, të komentum, të kritikum, normalisht nuk është që gjithmonë 100% të publikut e dojnë dikon, është gjithë, dikush dojnë, dikush nuk dojnë, po edhe kjo është mëse normale, na e kemi bo një e kemi bo një kolaj me krejt fotografit e juja dhe kemi vendos në rritën sociale të prives me të regu që emisioni vizitri dhe në bajt në këtë moment bla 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 dhe publiku ka parashru pyetje për juve që na i kemi përgjedh nga dy pyu të regoj sinqeresht që si kom po as ti kom lezu halas e pare se merdhen kështu që i lezuim bashk tash edhe ka dy pyetje që i keni keni me dhonë ka një përgjigje të sinqert dhe pa filtra. Pyetjet, dy pyetjet e pare jam për ty stres. Edhe pyetja është çka bore me paratë e çmimit të matë të bigur? Unë kom deklaru dhe deklaroj që a kom di mesa për dy prindit e mi që kanë dalë pension edhe nuk e marrë hiq ma të punë, du me thonë ma. Edhe din dhe stafi, du me thonë, drejturat e mdhenjë, më kanë bërë transferimin e djekve që kanë shku në kontën e dy prindërve të mi. Oke. Edhe qash, ajo është drata për nonën të më shpresë, të cilën njëmi da shumë të shmëndur ishtë dhejnë fond për nonën të eme, e përshëndes shumë. Edhe gjithë se ka duhet, du me thonë, të nonë e eme, edhe kash. Super. Pej ditës parë që këmë gazë... Një dratë fantastike për prind. Po, si do mos për nonën. Po. A pili bërë që ajo? Jo, shë qërë zotit, jo. Pytja e dy stres pasha zotin jo m'ka gjëzoj për herë parë dhe unë e besom. Ajt. Aja urove kesit fejesën. Upa. Bile. Qa u vobre. Hajde. Jo. Nuk e kom urue sepse nuk kemi ma kontakte bashkë. Ama ja uroj këtu që i shala të rashgohet për jetë të ketë një jetë lumëtur. Edhe kashë. Okej, po t'ja urojmë edhe na. Po, pa tjetër. Jetë lumë dhe zë gjarë. E meriton. Është një vajtë shëmbullore. Bravo.